Rikuperohet Bardulla, e vetmja mungesë e sigurt ndaj Kuksit është ajo Erlind Kalas. Dy ditë përpara sfidës shumë të rëndësishme me Kuksin, kryesuesi i tabelës së klasifikimit dhe njëkohësisht edhe kampion dimër në kampin Shkodran, duke se ka një farë përmirësimi për sa i përket gatishmërisë së futbollistëve për qenë në fushën e lojës. Si rezultat i problemeve fizike, dy futbollistët kryesor të formacionit Kuqeblu, Erlind Kalaj dhe Florin Bardulla, që për ditën së hënë nuk kanë mundur të stërviten me skuadrën. Në këto kushte, tekniku Armando Cungu mori masat e duhura për t'i zëvendësuar ato në fushën e lojës me futbollistë të tjerë nga kontingjenti Kuqeblu. Megjithatë, seanca stërvitore ditës së mërkurë ka pasur lëvizje në këtë drejtim, dhe kjo për shkak të një përmirësimi të mundshëm të mesfushorit Bardulla, i cili duke bërë pjesë stërvitjes, madje edhe grupit të parë të Kuqebluve, bëri që tekniku Shkodran ta përfshinte menjëherë në 11-shën e parë anti-Kuksi. Rikthimi i Bardullës ka bërë që Riu Ambros Kapaklia, i cili ishte alternativa zëvendësimit të Bardullës, tashmë të kaloi sërish në formacionin e dytë, duke qenë në gatishmëri të plot në rast nevoje për qenë sërish mi pjesë e formacionit të parë. Kjo dhe për faktin, sepse në një farë mënyrë Bardulla akoma nuk ka marrë okej në plot të stafit teknik për qenë 100% në fushën e lojës. Një gjë e tillë ka pranuar edhe vetë me sfushëri Shkodran, që edhe pse të mërkurën ishte pjesë e stërvitjes, akoma nuk e shikon veten të gatshëm për të garantuar aktivizimin e tij në fushë nga minuta e parë. Kjo më së shumti mbetet për tu parë më qartësisht në seancën e ditës së ejtë, e cila është edhe seanca e fundit përpara sfidës shumë të rëndësishme me Kuksin, që luhet në orën 18 së premtes në stadiumin Loro Boriqi të Shkodrës. Kras Bardullës për teknikun Cungu dhe kolegët e tij Dani dhe Magjar, kjo seancë vlen për të finalizuar edhe ndonjë enigmë tjetër që mund ketë në lidhje me emrat e formacionit të parë. Ndërkohë, për sa i përket mesfushorit sulmues Erlind Kalaja, edhe ky me problem dëmtimi që nga ndeshja miqësore luajtur të shtunën e kaluar në Lezhë me beslidhjen vendese, duke qenë se edhe në seancën e ditës së mërkurë nuk u bë mundur të përfshihej me skuadrën e stërvitje, ka pak shanse që ai të jetë i gatshëm për ballafaqimin me Kuksianët.